Ça marche pas, il te raconte. Oh, bombe, il est qui n'a pas de peau. Kanat më njëri, të shme mor kjerin për mor. Ma da kjerin, mos bom se këta tema. Jënë të lëftu, anis me smoka. Me smoka. Nesë. Nesë, nesë, nesë. Kanar me kjerin këtë. Ki me tja zonët të të një. E kanë kjerin e ta kjerin të në. Ta bom. O dena.